Një ditë para mbledhjes në Lezhë, ku ministra do të paraqesin analizën e punës dhe projektet në 2024, në një postim të papritur në rrjetin social X, kryeministri Edi Rama ka njoftuar ndryshimet në kabinet. Rama shkruan se Blendi Gonxhe do të emërohet ministër i ekonomisë, kulturës dhe inovacionit. Në këtë mënyrë, Ervi Mete do të mbajë vetëm financat, ndërsa shtohet inovacioni si një fushëre. Pas kësaj, Elva Margariti duket se largohet si ministre. Rama e arsyeton ndryshimin si një qasje të integruar qeveritare në raport me sektorët e ekonomisë, kulturës dhe inovacionit. Sipas tij, për fazën e re të zhvillimit ku sapo kemi hyrë, duhet të dalim nga kufit e ngushtë tradicional të qeverisjes së vendit dhe të ndërveprojnë ngushtësisht me njëra tjetrën. Sidomos në kushtet kur teknologjia digjitale ka hyrë si një fuqi e re e kohës në të gjitha fushat e jetës dhe kërkon drejtim strategjik, orientim qeverisës e koordinim ndërsektorial. Kur kultura nuk mund të mbetet më një ishull i vogël i ndarë nga dinamikat e reja ekonomike e sociale të vendit, mbi të cilat ajo ka një potencial të madh ndikues, e prej secilave ajo mund të përfitojë shumë më tepër. Kur vetë sektori i ekonomisë në tërësi kërkon një premisë të re në frontin e qeverisjes. Propozimi që mban emrin e Gonxhes dhe firmën e kryeministrit do t'i dërgohet tani më presidentit të Republikës, i cili duhet të dekretojë atë në postin e ministrit. Deri më tani, Blendi Gonxhe ka mbajtur postin e drejtorit të përgjithshëm të Drejtorisë së Përgjithshme të Shërbimeve të Transportit Rrugor.